100 vjet më parë, kjo ka qenë selia e Parlamentit Shqiptar. Në fakt, më shumë se gjithçka tjetër si sken marionetash, ngjason salla e Parlamentit aktual. Tek 5 pyetjet, re kemi t'i japim përgjigje dilemës se kush i lëviz fijet e marionetave të politikës shqiptare. Ne kemi bërë reforma që këtu nuk janë tentuar ndonjëherë. Cilat premtime realizove këto 8 vite? Është bilanc zero. Nuk është opozita organizatore. Janë banorët ata që s'tolerojnë. Çdo të hënë në 20:55 këtu në Report Televizion.